Një varg i ri akuzash për pronat partijake. Nga LSDM-ja sot akuzuan VMRO DPMN që qytetarët jetojnë në varfëri dhe standard të ulët, kurse VMRO DPMN harxhon miliona euro për seli partijake. Në qendër, në sheshin Pella në Shkup, VMRO DPMN ka bler pron me vler prej rrëth 2 milioni euro. Në Manastir, vlera e pronas partijake të VMRO DPMN kushton bi 260.000 euro. Është e qartë që derisa po vidhej shteti u pasurua jo vetëm familja, por edhe partia, thashe i Legov. Kjo është edhe një arsye shtesë pse Nikola Gurevski e shkeli marveshjen. Vlerë e selis partijake të VMRO DPMN në Shkup, busti i bustave të gjitha krimeve të Nikola Gurevskit kushtojnë mbi 7 milion euro, të përkujtojmë që si pas ligjit, partit politike janë organizata jo profitabile. Bëhet fjalë për gënjeshtra dhe manipulime, reagojnë nga VMRO DPMN. Andon Qibishev, nga VMRO DPMN, tekson që nuk ka asgjë jo ligjore në blerjen e pronave partijake. VMRO DPMN. Kjo është hera 100 që VMRO DPMN përgjigjet që gjithë prona e partisë dhe selia e re e partisë janë fituar në mënyrë ligjore, me dokumentacion të rregullt dhe në procedurë transparente, konform normave ligjore të Republikës së Maqedonisë. Qibishev pyet LSDM-n për pronën e trashëguar nga lidhje komunistave, gjë për të cilën LSDM-ja nuk vjen përgjegjësi të jap shpjegime. Pronon të cilën në LSDM e trashigoj nga lidhja e komunistëve është fituar me paratë qytetarëve. Këtë pronë që fitoi LSDM kap vlerën mbi 5 milion euro. LSDM nuk e shet arsyeshme që të jep shpjegime për këtë. Para disa ditave, LSDM-ja dhe VMRO DPMN shkëmbyen akuza për të njëjtën temë, vlerën e pronës partijake. VMRO DPMN kupila imot vreden 2,5 milion euro.